Shkum e në Elbasan lujshim atëherë, ish loja Shqipni-Izrael. Edhe mas krejt pjesëve tona, tash e kishim organizu tribunen, ishim plisat, ishim Gjahova edhe, më koni sinqert, nuk po më kujtohet edhe, tri tifozërinë a konë me një sektor. Me një sektor. Edhe tu i mrena. Masat e sigurisë, Jo, masat ishin, gjendje lufte. As nuk për di cili është shtet marrë nuk buhet ashtu. Edhe mas pari na nisëm në na kthy transat. Nuk bën me i mrena. Mas e në që për të pana për këto nuk vikën shprehje, hiq ajo. Pastaj, okej, u pajtum diqysh, tu i mrena në stadion, për na thojnë me desh patikat. Jo, marë, thash, qysh patikat, çfarë shiu bike? Nuk polici nuk e shisha. Qatë shumë shi, a i thojke edhe zbathi, kësha me zbath, mërë tash se merë shaver shoka, zbathi, he, i thojsha, për këthysi, që atë unë e hongra. Edhe pi thon policit, lebër, burra, e ka dime se të prani mo, ti irshat koma, polici të rëgzohet, polici. Bash policia gjatë me të rrëzu. Bash polici u rrëzu, edhe nuk e di qysh në konë drita reflektorëve, veç mu ka bu një hije herë. Do Renea, do të mëdhaj, do. Si të shku, si të Po ardhë. më bëshën konë kështu, brrrr, ta bëj ditë se s'preksha në tokë, kërkas edhe i vogël, Ja, tash te ka dole për i vogël. Po më fal, këto Atë më fal, tash se e u kom për guta pak. facin, mas lutem. Edhe pena shtin atë në furgon që i thojnë vlezërit tonë nga Shqipëria, edhe pi thëm tash ti shokit që e kishin arrestu me mu, Furgoni parë po vike gatale. Po furgoni për apo po punë të veta nga po vinte ai. I thash forco, qëta shti se e hongrëm. E nëse pejnë kë kryekomandanti, a sha mi thonë, ati është si ma i rëndësishëm. Komandati i komisariatit, Po, që i thojnë ata. edhe në momentin që i hinin kombi, ja nisi me bua e gore, thash, "Rësho frymë, shliro tash, se s'ka rrezik." Kështu, te që Po, aty. e në shenjë solidariteti se në arrestun dy plisa, dy Gjakovës, tre të Firit për një heri.